Zonja Lekli, është mirë fillt asë një krim pasioni kjo që kemi parë të kjo rast? Së pari njerë është... E diskutojme për këtë solidaritetin e shoqërisë, që është pak i çuditshëm në këtë rast. Sepse, po të parë që unë e kam ndjekur paka shumë në rrjetet sociale, në media, se si është trajtuar, se si kanë reaguar shoqëria dhe normalisht e kanë suportuar zotrin, por duhet të them që suporti më i madh ka qenë nga ana mashkullore. Suporti më i madh në komente, në të gjitha format të ndryshme. Pastaj gjinia femërore ka heshtur në ato momente, deri diku ka qenë e fajsuar. Pra, por nuk është mbrojtur gruaja nga ana tjetër? Jo, as pak. Po të shifshe komentet në përqindje më të madhe kanë qenë nga ana mashkullore dhe kanë pasur një suport te për të madhë që mirë ja bëresh, e meritoj, këto termat të tjela që shpërdorin përgjithsisht në për komente. Dhe e dyta, duhet të them, nëse tradhtia brënda një familje ose tradhtia brënda një qifti, jo do e mos je një qifti lumtur dhe nuk ndodhë tradhtia, ose mund të kesh probleme, sigurisht që ndodhë edhe tradhtia. Por edhe ai person tjetër që ishte një baba, ishte mund të ishte një zotëri i respektuar, nuk e njoh, domethënë thjesht lajmet nga rrjetet sociale nëpër media janë marrë, ka gjetur një boshllik dhe është futur në atë familje. Jo vetëm rasti konkret, por të gjitha rastet e mundshme në qoftë një krimi pasioni, qoftë tradhtia bashkëshortore, qoftë edhe probleme të tjera. Ndaj, në çift, nëse ka boshllike që të arrit tjetër të futet në marrëdhënien tënde me bashkëshortet, do të thotë që ka diçka në këtë marrëdhënie, që nuk funksionon që arrit një person tjetër që të futet mes jush. Pastaj, pjesa tjetër se ka qenë për pasion, se ka qenë për interesa, se ka qenë dhe për arsye të tjera, vetjake të zonjës, pastaj janë arsye që ajo i di, më thënë, në mendimet e saj. Por, në momenti që ka marrë një akt të tillë, duhet të them që mbi gjitha kemi raste kur gruaja ka arritur ta fali bashortin për tradhti, ka arritur ja ka çuar të dashurën deri tek dera e shtëpisë, ka arritur ka thënë që unë do mbaj këtë tipo deshë rri po deshik, janë tema, janë raste familjare që ne i kemi trajtuar me mira herë që ka arritur krimi brenda familjes dhe gjithmonë femra ka qenë ajo e nënshtruara dhe e heshtur. Por çdo gjë që ka arritur të ka përcej nga një figurë mashkullore. Nuk po flasim, po flasim rasti konkret, ishte një shembull. Por nuk do të thotë që shumë meshkuj mund të ndjekin atë shembull. Dhe nuk mund të thuash... Jo, ajo që është e frikshme në reagime shoqërisë është që shoqëria e ka përkrahur këtë lloj zgjidhje që i dha policia. Po, pikërisht e ka përkrahur. Dhe këtu është problemi, sepse ne po themi që po emancipohemi, po civilizohemi, por do të themi mbi të gjitha ne ngelemi me gjak shqiptari. Dhe një mashkull shqiptar nuk arrin dot ta kapërcej dhe ta pranoj që bashortja e tij e ka tradhtuar dhe është koshiente që ajo e ka pranuar që e ka tradhtuar. Pavarësisht se i kërkojmë fal, si kërkojmë fal, pastaj këto janë çështje të tjera si ato fjalët e vogla që më the më fal, më the më fal. Ka ndodhur një herë, ka ndodhur tre herë, ka ndodhur pesë herë këtë ne nuk e dim realisht të vërtetën. Por mendoj që gjë që ka vrarë më shumë atë djalë, ka qenë fakti që ata njiheshin. Dhe kjo është ajo që vret më shumë. Dhe ndoshta ajo mund ta tradhtonte me dikë që nuk e njihte. Ndoshta ajo një tradhtim mund të ketë kaluar para shumë vitesh edhe ka kaluar, por me një njerëz që ti frekuentohesh çdo ditë, me një njerëz që ti komunikon çdo ditë, për arsye pune në thojza dhe duke ditur që ti ajo bashortja jote ka një marrëdhënie me atë njerëz dhe ti duke e njohur këtë njerëz, e ke takuar, je ulur, ke konsumuar një kafe, njihesh familjarisht. Kjo sot mësova që pas ka qenë në raport shef me vardës apo jo? Po, zonja ka qenë punonjëse, zotria ka qenë drejtues apo përgjegjës, sa drejtori nuk e di diçka e tillë. Dhe kjo nuk është një ndërto, sepse po të shohim në shumë vende, ka shumë drejtues që shfrytëzojnë situata të tilla, krijojnë marrëdhënie intime me punonjësit për arsye të ndryshme, ndoshta i ofrohen favore të ndryshme, më thënë pasaj kjo është temë tjetër për të cekur. Por po flasim, sepse të tilla gjeste, të tilla fenomene, të tilla probleme, po shkaktroj një familje, a i djal mbylli jetën e ti, do më thënë nuk e dje dënimi që mund marri, shkaktroj familjen e ti, por paktën a i me atë të vetën, e cërë me nderin e ti ljarë, sepse nuk arriti të pranoj tratin e bashortës. Por mua më vjen që di, do më thënë në faktin, sepse shumica e meshkujve, nga eksperiencat të ndryshme, nuk shkojnë e kapin personin që e ka tratuar, por arrin të bëjnë, mund të kenë debate me bashorten, arsyen që e ka tradhtuar, domethënë pse pikërisht ka kapur këtë person.